ne duhet me bë një logaritonën, cila strategjia jonë, edhe si muj me arritë sukseshin për Kosovën. Në këtë strategji, mendoj që një ri organizimi, krit angazhimit Kosovës në dialog, do të nënkuptoj ke, për shembull, një pauzë të dialogut për disa ditë, një konsult në branshme, pa duhet ndohë një konsult në branshme me spektin politik, ju vetëm me koalicionin qeverishës, por edhe me partitë opozitare, e pastaj po, krimi një planit qartë për eqje për para, unë jam interesum që të ndohë dialogu Kosovë-Serbi, pra mendoj që është i nevojshëm, është i etik, jam interesum të arrim marveshin për njoje reciproke, në kufit e ekzistus, pra, me qështë obligative ligjore për njoje Kosovë-Serbi, mendoj që është e arreqme, kjo marveshje, ndoshta në etatën e arreqme, kjo nuk të finalizohet, si e plot, si e tilë, përshka këse Serbia me shikuj do të provon me fitu ko deri në momentin e antarësimit në Europë, mirë po mundohë një progres maj malë në këtë drejtim, në mënyrë që edhe Kosovat edhe Serbia fatesin për para drejt integrimit në Evropë, integrimit euroatlantik. Serbia ka target BE, ne post BE-s kemi target NATO-në.